Le vështirësi dhe rrezik për ata që duan televizin me mjete. Kjo është e përditshmja e banorëve të disa fshatrave në komunën e Baldrenit pas përmbytjeve të shkaktuara nga rreshjet e shiut të rëna gjatë ditëve të fundit. Gjendja sa vjen e vështirësohet dhe për këta banorë ky është rituali i përvitshëm, për të cilin nuk është gjetur ende asnjë zgjidhje. Tash kjo kronike e përvitshme kjo që përsëritet për ne. Fjalë bukura, fjalë të mira ka për vjet, çdo vjet e maket shkojmë. Për na dalim me të hapë mal barë, se të të gjithë s'kem që hapë, ne jetë e sa jonë. Përmbytja e rrugës e Ishkampit ka bërë që nxënësit që ndjekin mësimin në fshatin Ngjitur të mos shkojnë në shkollë, pasi aktualisht nuk kanë mundësi lëvizje. On 30 herë se të kam bojnë këtë rrugë në Malet, e ujë këto më mase ju po fshatë një vetë, me fmi shkollë edhe me familje. Ka pas rastin e me të smunë, edhe kanë me të smunë, se s'kanë pas ka me kalion për ujtë. Që kjo punë, on kam mu zbath me hek pantolt, e më rinjë të mafë të qurta, që të rrugë këna për ditë. Situata në ishkënetën e Kakariqit sa vjen e vështirësohet ndërsa mbushja e tokave nuk ka dhënë asnjë rezultat që për fshatara do të thotë shpenzime pa fryte. Për herë, ka të shkojmë, ka të mjëtë, ku të shkojmë, ku të shkojmë, jena e shdesh më unë sa o zëtë. Ne këna tokë vërshkot, e kom qitë mi vedin token, këtë kom hargjua ta lek, vërshkot, tokë këtë. Situata e vështirë pranohet edhe nga kreu i komunës Baldrez Zevdoqi, si pas të cilit prurje të mëdha dhe niveli i ullët i tokës janë shkak për këto përmbytje. Pompat jenë non stop 24 orë të pafikme, për prurja është shumë e madhe që prurjet vinë nga Vigu, Nela, mushet Lumi Drin edhe në hinë prurjet në hidrovorin tonë. Unë kam kontaktuar edhe me Ministrin e Bujqësisë dhe më ka dhënë shpresën që në shtator dhe të bëtë një hidrovori dytë duke pas kapacitetin nga 10 metra kub në sekundë dhe tjetë 20 metra kub sekund pompat. Aktualisht janë 1000 hektar tokë të përmbytura në fshatra Torovic, Malecaj dhe Kolajakaj, ndërsa harta e përmbytjeve sa vjen e zjeron si përfaqen e